16 vite pas aksidenti tragjik të princeshës anglis Lady Diana, gazeta britanike Daily Mail ka sjell një version të ri për ngjarjen, duke hedhur dyshime se shoferi me të cilën udhëtonte princesha është goditur nga një agent i forcave speciale. Përse pohimi i snajperit të forcave speciale aerore britanike, se Lady Diana është eliminuar, nuk është edhe aq i çmendur, titullohet shkrimi i gazetës britanike. Një person i njohur si ushtari N pretendon se Diana u vra pikërisht nga forca speciale britanike dhe dy antar të shërbimit të inteligjencës britanike më 16. Dëshmitarët thonë se në tunelin ku ndodhi aksidenti nuk ishin vetëm fotoreporterët që po ndiqnin Dianën, është zbuluar se aty ndodhej edhe një motor i zi që nuk i përkiste asnjë fotoreporteri dhe se aksidenti u shkaktua pikërisht nga ky motor. Sipas këtij versioni, në motorin që ndiqte makinën mund të kenë qenë dy persona, njëri prej të cilëve mund të ketë qelluar në drejtim të shoferit apo makinës për të devijuar drejtimin e saj. Në përvjetorin e gjatë të aksidentit tragjik qarkulloi një foto e fundit në makinë ku Diana duket e shqetësuar nga ndjekja e paparacëve, ndërsa në makinë ishin i dashur i saj Dodi Al-Fayed, shoferi Henry Paul dhe truproja Trevor Rees. Dy hetimet e policisë franceze dhe britanike për tragjedinë e 31 gushtit 1997 kanë dalë në përfundimin se ishte një aksident automobilistik.